Përshëndetje gjithëve, ky është edicioni lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Arrihet marrëveshja për administrimin zgjedhor për zgjedhjet politike të 2021-shit. Këshilli politik ra dakord për identifikimin biometrik dhe riformatimin e KQZ-s, ndërsa komisionet do të mbeten të politizuara. Marrëveshja përshëndetet nga SBA dhe Bashkimi Evropian. Opozita parlamentare pas një takimi me ambasadoren Yuri Kim bëri të ditur se nuk do të votojë marrëveshjen e një dite më parë që e cilësoi Pazar. Muslim Murizi tha se ju qëndrojnë kërkesave për lista të hapura, depolitizim komisionesh dhe votim të emigrantëve. Ministri i Brendshëm e cilësoi veprim të ulët sjelljen e zyrtarit të policisë në Fusharës që u arrestua për përdhunim lidhur me 48 sekuestrimet e pasurive nga OFL që SPAK i cilësoi të jashtëligjshme. Lesha i tha se kjo nuk do të thotë dështim i policisë. Partia Demokratike denoncoi sot faktin që sipas saj kompania italiane ortake me Eko Tirana në pastrimin e mbetjeve në Tiranë është në akuzë për pastrimin e parave të pista të Ndragetas. Asaj janë dhënë deri në 4 milion euro deri tani pa bërë asnjë punë. Partia Demokratike kërkon që SPAK të hetojë. Pas përfundimit të afatit që tatim paguesit kishin për të aplikuar për pagën e luftës për punonjësit e mbetur të papunë, drejtoresha e tatimeve tha se ata që nuk kanë aplikuar dhe nuk kanë patur arsye do të gjobiten. 20 raste të reja me koronavirus në Shqipëri, ku zbulohet edhe rasti i parë i një personi që infektohet 2 herë nga COVID-19 3 muaj pas shërimit. Ndërkohë mbrëm ka ndruar jetë një e moshuar 85 vjeçare. Qeveria e Kosovës shfuqizoi masat e reciprocitetit ndaj Serbisë, të cilat u vendosën nga Albin Kurti. Kryeministri Abdullah Hoti tha se me heqjen e reciprocitetit nuk ka më pengesa për vazhdimin e dialogut me Serbinë. Joe Biden do të jetë kandidati demokrat që do të përballet me presidentin Donald Trump në zgjedhjet presidenciale të muajit nëntor. Biden siguroi numrin e nevojshëm të delegatëve duke marrë zyrtarisht kandidimin e partisë. Personaliteti i televizionit italian Vittorio Sgarbi ka rrezikuar të mbytet mbrëm në palas për shkak të dallgëve të mëdha. Ai u ndihmua nga vajza dhe rojet bregdetare. Ditët e fundit Sgarbi po zhvilloi një tur në vendin tonë. Arrihet marrëveshja për administrimin zgjedhor për zgjedhjet politike të 2021-shit. Këshilli politik pas 6 ditësh diskutimesh intensive ra dakord dje për identifikimin biometrik dhe riformatimin e KQZ-s, ndërsa komisionet do të vazhdojnë të mbeten të politizuara. Marrëveshja përshëndetet nga SBA dhe BE. Pas 6 ditësh negociatash intensive, Këshilli politik ka rënë dakord duke lëshuar nga pozicionet e mëparshme dhe arritur në një draft final në orët e vona të së premtes për administrimin zgjedhor. Opozita tha se identifikimi biometrik i zgjedhësve dhe riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë 2 nga pikat e dakordsuara, ndërsa mazhoranca hoqi dorë nga depolitizimi i administratës zgjedhore, duke sakrifikuar dhe një prej rekomandimeve të OSBE-dirit. Sot u arrit dakordsi për administrimin zgjedhor, që do të thotë identifikim biometrik në masën 100% të qendrave të votimit dhe riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Opozita propozoi sot në orën 10 zgjidhjen për depolitizimin e administratës, zgjidhje e cila u refuzua nga pala tjetër. Administrata zgjedhore do të mbetet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale ashtu siç është sot. Edi Rama donte të kapte komisionet zgjedhore, nuk i kapi dot dhe refuzoi depolitizimin tërësisht. Partia Demokratike hoqi dorë nga kërkesat absurde, nuk ka më kërkesa të karakterit qeveri teknike apo qeveri tranzitore për të organizuar zgjedhjen, nuk ka më kërkesa absurde në lidhje me menaxhimin e zgjedhjeve. Ajo çka është e rëndësishme është që u pranua edhe një herë që administrimi zgjedhor nuk ka çaluar në Shqipëri. Ne sakrifikuam edhe rekomandimet e rëndësishme të dirit vetëm që Partia Demokratike të hyjë në garë politike. Kjo është ka u arrit. Kjo është gjë më e rëndësishme që u arrit. Kemi konsensus që do kemi garë të ndershme dhe të barabartë politike. Kjo është ajo çka fituan shqiptarët dhe këtë presin dhe partitë ndërkombëtare. Opozita parlamentare e përfaqësuar në këtë këshill nga Rodina Hajdari ka marrë garanci nga kjo tryezë sipas saj për 3 pika me rëndësi. Mora garancin, më së tepërmi nga ambasada amerikane, nga delegacioni i Bashkimit Evropian këtu, se
bisedimi për ndryshimin e sistemit do vazhdoj. Dhe jo vetëm kaq, do vijojmë të flasim jo vetëm për ndryshimin e sistemit, për listat e hapura, por për ligjin e referendumeve që unë e kam depozituar në kuvend dhe tani po merr udhën e vet. Çështja e fundit dhe shumë e rëndësishme është vota e diasporës. Ata që e mbështetën dhe e finalizuan këtë marrëveshje janë SBA-ja dhe BE-ja, për të cilët më me rëndësi është ecja përpara për shqiptarët dhe integrimin në Europë. Disa do ta kritikojnë këtë marrëveshje si të jo të mjaftueshme, jo aq sa ç'duhet. Por po ta shikojmë në një kuadër të gjerë, në kuadrin më të madh para nga një këndvështrim më të gjerë, kjo është një gjë nga për të cilën unë shpresoj që të gjithë do t'japin mbështetjen e tyre dhe të gjithë pra do të vazhdojnë ta mbështesin më pas. Ne jemi krenar për këtë marrëveshje dhe ne do të vazhdojmë që t'ju mbështesim juve në rrugtimin tuaj drejt Bashkimit Evropian. Në emër të Bashkimit Evropian, unë dëshiroj të them që Shqipëria tashmë është më pranë Bashkimit Evropian sonte pas kësaj marrëveshjeje. Kjo për arsye se një nga kushtet për çeljen e negociatave të aderimit do të përmbushet së shpejti. Kjo vjen edhe në moment shumë të mirë, në momentin e duhur, për arsye se javën që vjen Komisioni Evropian do të propozojë edhe kuadrin negociator, i cili do të jetë baza pra e negociatave ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Megjithatë, në rast se kjo frym kompromisi dhe bashkëpunimi që ne kemi parë këtu gjatë kësaj jave do të vazhdoj, atëherë unë jam besim plot dhe shpresë plot për të ardhmen. Por çfarë do të ndodhë me Këshillin Politik dhe cili do të jetë roli i tij për vijimin e kësaj reforme? Si fazë e dytë, siç është çështja e sistemit zgjedhor, që është çështje e hapur, do të vazhdoj të trajtoj ligjin për referendumet, që edhe ky do një dakordsi dhe konsultim politik, si dhe do të trajtoj edhe ligjin për financimin e partive politike, që edhe ky është një kusht i rëndësishëm i Bashkimit Evropian. Besoj kodi do të mbyllet patjetër brenda këtij sesioni parlamentar, nuk besoj se do zgjatemi dhe menjëherë do të filloj puna për zbatimin e ligjit të ri zgjedhor. Basha dhe Rama folën menjëherë pas kësaj marrëveshje, duke mbështetur atë. Për kreun e PD-s kjo marrëveshje i rikthehen qeverisën shqiptarët, ndërsa kryeministri Rama jo pa nota ironie, tha se ka menduar e mendoj që ka dhe më mirë, por me që PD-ja është e kënaqur me kaq, për zgjedhjet e ardhshme, bujrum, si të duan ata. Me rëndësishme që do të hyjë në zgjedhje me kodin zgjedhor, siç e deshën vet. Ndërsa Monika Kryemadhi tha se jemi të angazhuar për realizimin e vendimeve të marra. Por presidenti Ilir Meta nuk ishte të njëjtit mendim me palët politike, pasi pavarësisht se e cilësoi një vendim pozitiv, ai tha se nuk është i mjaftueshëm për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme. Marrëveshja e miratuar mbrëm nga Këshilli Politik për Reformën Zgjedhore përmban 11 pika ku përfshihen ndryshimet e pranuara dhe status quo-ja për çështje të tjera. Për identifikimin biometrik të zgjedhësve dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është rënë dakord, ndërsa administrata zgjedhore do të mbetet e pandryshuar. Në marrëveshjen e dakordsuar thuhet se propozimi për qeverinë tranzitore dhe drejtorin e përgjithshëm tranzitor të policisë nuk përbëjnë kusht për miratimin e 11 pikave. Kronika pasuese na njeh me përmbajtjen e marrëveshjes. Marrëveshja e miratuar mbrëm nga Këshilli Politik përmban 11 pika ku përfshihen ndryshimet e pranuara dhe status quo-ja për çështje të tjera. 1. Identifikimi elektronik. ODIR rekomandon njohjen graduale dhe i ka sugjeruar Këshillit Politik që çdo tranzicion i identifikimit elektronik, votimit ose numërimit të fillojë me një program pilot që përfshin jo më shumë se 20% të votuesve që Këshilli sugjeroi. Megjithatë, partitë angazhohen të mbështesin zbatimin e identifikimit elektronik që përfshin 100% të votuesve në zgjedhjet e ardhshme, në masën që është teknikisht i zbatueshëm. 2. KQZ. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ketë një zëvendës komisioner i cili do të jetë në krye të përcaktimit të zbatueshmërisë dhe zbatimit të identifikimit biometrik të votuesve. Nën komisioneri duhet të ketë përgjegjësi të përbashkët dhe të barabartë me kryetarin për përzgjedhjen, monitorimin dhe zbatimin e identifikimit biometrik për votuesit. Nënkryetari duhet të monitorojë dhe ushtrojë mbikëqyrjen mbi rekrutimet dhe skemën e trajnimit për komisionerët, i ndihmuar nga një ekspert ndërkombëtar. Një tjetër ekspert ndërkombëtar do të mbështesë KQZ-n dhe nënkomisionerin në trajnime për zbatimin e identifikimit biometrik të votuesve. 3. KQZ. Struktura e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet të përbëhet nga rregullatori 5 antar, apeli 5 antar dhe një kryetar ekskluziv dhe nënkryetar ekzekutiv. Antarët do të bien dakord në proporcion shumicë-pakicë në organet rregullatore dhe të apelit. Komisioneri i shtetit do të zgjidhet përmes konsultimeve. 4. Ekipet e numërimit. Dy zyrtar jo politik, njëri prej të cilëve numëron ndërsa tjetri ndihmon, ndryshojnë rolet në çdo kuti votimi.
Antarët e mbetur do të jenë ose 2 monitorues, secili nga qeveria dhe opozita, ose 3 vëzhgues, secili nga qeveria dhe opozita, ose një monitorues nga 4 partitë kryesore parlamentare që rezultuan nga zgjedhjet e 2017-s. 5. Qendrat e votimit. 2 antarë të komisionit kanë të drejta dhe përgjegjësi të kufizuara tek monitorimi dhe kontestimi. Titulli do të përcaktohet, një nga qeveria dhe një nga pakica, dhe 3 të përcaktuar me short nga KQZ, nga të cilët vetëm një do të veprojë si kryetar, do të ndërmarrë vendime, 2 të tjerët do të shërbejnë si ndihmës të kryetarit pa të drejta vote. 6. KZAZ duhet të ketë të njëjtën strukturë si qendrat e votimit. 7. Kolegji zgjedhor duhet të zgjidhet nga gjyqtarë të cilët e kanë kaluar procesin e vetingut. 8. Procesi i apelimit. Procesi i dëgjesave të apelimit te kolegji zgjedhor mbetet i pandryshuar, do me thënë seanca dëgjimore nuk do të nisin në gjykatën kushtetuese. 9. Depolitizimi. Nuk do të bëhen ndryshime në administratën zgjedhore për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe vendore. Në punësit publik do të mund të jenë pjesë administratës zgjedhore në zgjedhjet parlamentare dhe vendore, duke nisur nga zgjedhjet e ardhshme. Reforma në vazhdimin e administratës politike në Shqipëri do të ketë në qendër të vëmendjes depolitizimin e shërbimit publik. 10. Miratimi. Të gjitha propozimet e rëna dakord do të hartohen në ndryshime ligjore që do të shqyrtohen dhe kontrollohen nga Këshilli Politik për të reflektuar siç duhet marrëveshjen, përpara sa jo të kalojë në parlament pa ndryshime të mëtejshme apo amendamente. Nëse propozohen ndryshime ligjore teknike të këtyre amendamenteve nga organet parlamentare, ato duhet të miratohen nga Këshilli Politik para se të votohen. 11. Masat shtesë. Këshilli Politik do të vazhdojë të diskutojë në mirëbesim dhe do të përpiqet të arrijë zgjidhje të përbashkëta ku dhe kur është e mundur të adresohen rekomandimet kryesore të ODIHR sa i përket blerjes së votës, presionit ndaj votuesve dhe administratës publike, keqpërdorimit dhe abuzimit të administratës publike, marrëveshjeve të fsheta me grupet kriminale, lirisë dhe sekretit të votës dhe manipulimit e falsifikimit të rezultateve zgjedhore. Pikat 1, 2, 3, 7, 9, 10 dhe 11 më sipër dhe 2 shënimet poshtë do të hyjnë në fuqi për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe vendore. Pikat 4 dhe 5 dhe 6 më sipër do të hyjnë në fuqi pas zgjedhjeve të ardhshme zgjedhore dhe parlamentare. Propozimi për qeverinë tranzitore dhe drejtorin e përgjithshëm tranzitor të policisë nuk do të përbëjnë kusht për miratimin e atyre më sipër. Kryeministri Edi Rama komenton marrëveshjen politike të arritur me opozitën për reformën zgjedhore. Ai debaton në distancë me kritikët e Bashës që e cilësojnë marrëveshjen humbje për të dhe opozitën. Ndaj Rama deklaron se padyshim që s'jam dakord me ata që thonë se marrëveshja e re me Bashën ishte një humbje për të, se gjoja hoqi dorë nga kauza dhe nuk fitoi asgjë. Jo, sepse kauza ishte imagjinare, kurse marrëveshja është konkrete. Pas djegjes së kohës, mandateve, bashkive, është një rikthim në realitet. Por marrëveshja e re sipas kryeministrit ka edhe anën tjetër pozitive që konfirmon se humbja e Partisë Demokratike në 2017 nuk kishte lidhje me marrëveshjen e parë dhe as me integritetin e zgjedhjeve, përderisa administrimi zgjedhor ekzistues mbeti kusht i panegociueshëm. Bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri shprehet se ligji i ri zgjedhor i hap rrugën në aplikimit të votës së emigrantëve. Në reagimin e tij në Facebook, Gjiknuri thotë se për ta bërë të zbatueshëm garantimin e votës së emigrantëve, u vendos që të jepet detyrë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që me akt normativ dhe rregulla të posaçme të mundësojë aplikimin e votës në distancë. Votë e cila më pas do të shpërndahet sipas qarqeve përkatëse në llogaritjen përfundimtare të rezultatit zgjedhor në Shqipëri. Gjiknuri fton të gjitha organizatat e diasporës të bashkëpunojnë me KQZ-n në përcaktimin e gjërave teknike dhe infrastrukturës. Sipas tij, qeveria shqiptare do t'i ofrojë KQZ-s të gjithë bazën e të dhënave dhe mbështetjen financiare për ta realizuar këtë detyrim ligjor. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Politik Erd Bylykbashi ishte i ftuar sot në studion e News24 në rubrikën Opinion për të folur për dakordsinë e arritur dje për administrimin e zgjedhjeve. Ai e cilësoi votimin biometrik një pengesë për mbushjen e kutive me vota të pavërteta. Bylykbashi theksoi se depolitizimi i administratës zgjedhore do të jetë gradual.
identifikimi biometrik është një nga garancitë e mëdha të cilët përmirësojnë procesin. Gjitha qendrat e votimit do të jetë një pajisje e thjeshtë identifikimi dhe në vend që të vërë atë firmën që shpeshherë falsifikohet, do të lërë zgjesi, do të lërë gjurmën e gishtit në pajisje. Qeveria nuk ka bërë gati ende regjistrin e emigrantëve jashtë Shqipërisë, që të janë regjistruar. Pra pa u regjistruar në të regjistër, pra një emigrant X të deklaroj dhe ta regjistroj vendbanimin e tij në Itali, në Greqi, në Gjermani, nuk mund të marrë të drejtën e votimit në Shqipëri nëpërmjet le të themi dhe postës, po doni ju. Pra duhet qeveria të kishte bërë këtë, ka qenë në 2015 ka miratuar ligjin, ka 5 vjet që s'ka bërë asnjë gjë, dhe sot bën të pamundur që ky mekanizëm i ri që ne po fusim kod zgjedhor të jetë efektiv. Tentativa ishte flagrante agresive nga ana e qeverisë, nga ana e Edi Ramës, që të kapte komisionet zgjedhore, t'i bënte 5-2 në gjithë Shqipërinë, duke çuar administratën gjoja si të pavarur. Dhe edhe këtë Odiri dhe dokumenti i dieshëm i mbështetur nga partnerët ndërkombëtar e konsiderojnë si diçka të rrezikshme, të parakoshme, dhe kur Edi Rama kuptoi që kjo nuk kalonte, u tërhoq, sepse ne kishim bërë një propozim i cili shkonte drejt depolitizimit. Ne kishim propozuar dje që 3 komisionerët jo politik për këto zgjedhje që vinë mos të jenë nga administrata publike, asnjëri prej tyre, dhe pas këtyre zgjedhjeve kryetari i komisionit në zgjedhjet e tjera nuk do të vi kurrë nga administrata publike. Opozita parlamentare, sipas kreut të grupit Demokrat Myslim Murrizi, nuk do të votojë në parlament reformën zgjedhore sipas marrëveshjes politike që u arrit të shtunën. Pas takimit me ambasadoren amerikane Yuri Kim, Murrizi theksoi se kushti mbeten listat e hapura dhe depolitizimi i administratës zgjedhore. Në emër të opozitës parlamentare, Myslim Murrizi deklaroi se nuk do të votohen ndryshimet në kodin zgjedhor, sipas marrëveshjes së arritur në Këshillin Politik. Mëngjesin e së shtunës, Murrizi, bashkë me Nimet Musajin e grupit parlamentar të deputetëve të pavarur, Edmond Stojkun e grupit më të ri në kuvend, si dhe Rudina Ajdarin e Ralph Gjonin, u thirrën nga ambasadori amerikan Yuri Kim në rezidencën e saj. Në takim ishte dhe ambasadori Bashkimit Evropian Luigi Soreka. Pas bisedës, qëndrimi i Myslim Murrizit ishte i prerë. Pazari, siç e quajti ai marrëveshjen politike, nuk do të marrë votën e opozitarëve në parlament. Ai tha se opozita nuk do të heqë dorë nga kërkesat e saj për listat e hapura, depolitizim dhe votim të emigrantëve. Shprehem qartë dhe prerë votën tonë kundër pazarit të PiS të atyre që kanë marrë peng zgjedhjet prej 25 vite në Shqipëri dhe që kanë dhunuar kutitë të votimit me militant partijak. Kërkojmë listat e hapura, administratës zgjedhore jo politike, ndryshe nuk votojmë të 39 deputetët asnjë shtesë tjetër. Nuk e mora vesh se çfarë kërkojë, nuk i lam hapësirë kërkesave të saj, ne kishim shkuar për të shprehur qëndrimin tonë korrekt të palëkundur në firmat e 39 deputetët të opozitës. Marrëveshja politike do të reflektohet në ndryshimet përkatëse në kodin zgjedhor, punë e cila i takon Këshillit Politik dhe grupit të ekspertëve. Dokumenti i dakordsuar do të kalojë për miratim në komisionin e posaçëm parlamentar e më pas për votën finale në seancën plenare. Mazhoranca zyrtarisht gëzon 78 vota në parlament, por për votimin e kodit të ri zgjedhor nevojitën të paktën 84 vota deputetësh. Kanë qenë shumë deputetë opozitës parlamentare që nisma jo pak të debatuara të qeverisë socialiste i kanë votuar në seancë plenare. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj e cilësoi veprim të ulët sjelljen e zyrtarit të policisë në Fusharës, i cili u arrestua me akuzën e përdhunimit. Për cilësimin të jashtëligjshme që SPAK i bëri 48 sekuestrimeve të OFL-s, Leshaj tha se kjo nuk do të thotë dështim i policisë. Akti i rënd për të cilin akuzohet dhe është arrestuar shefi i stacionit policor të Fusharzit është dënuar nga ministri i Brendshëm. Leshaj u pyet nga gazetarët për arrestimin dhe përjashtimin nga policia të Izmir Durakut, me akuzën e përdhunimit, duke cilësuar sjelljen e zyrtarit të policisë si gjes të ulët dhe kriminal. Ai tha se çështja do të hetohet më thellë dhe do të merren masa më të forta. Rasti për cilin flisti është krejt në trajtën fillestare, bëhet fjalë për një ngjarje të vitit 2015 e përpara, ku një vajzë ka rënë pre e dhunës seksuale
nga edukatorët e saj në shtëpinë e fëmijës në Shkodër, me sa jam informuar deri tani, por më vonë ka rënë preh edhe e një sjellje të ulët, pa dinjitet, kriminale, dhe të papranueshme të një punonjësi policie. Ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të fëmiturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem penalitetet për kujdestarët. 48 sekuestrime pasurish nga OFL janë cilësuar të jashtëligjshme nga SPAK, por kjo sipas ministrit të Brendshëm Sander Leshaj nuk do të thotë dështimi policisë. Gjatë një inspektimi në pikën kufitare të Hanit të Hotit, Leshaj u shpreh se 48 rastet në fjalë janë kthyer nga SPAK për rivlerësim. Pikërisht SPAK-u e ka marrë këtë rol pikërisht për të mundësuar që procesi të jetë i plot, i saktë, i drejtë. Kjo është shenjë funksionimit të sistemit, jo dështimit. 48 raste nuk janë dështime, janë kthime për riverifikim, për plotësim. Por ama mund të ketë raste që një formular i mungon diçka. Duhet të kemi parasysh që bëhet fjalë për një proces shumë voluminoz, që SPAK-u, i cili është një filtr përpara se çështja të mbërrijë në dyert e gjykatës, ta bëj këtë verifikim, këtë analizë, këtë skanim të punës policisë, dhe nëse do të kthehej mbrapsht, shumë mirë që kthehen. Business Albania ka reaguar përmes një deklarate për media lidhur me situatën e krijuar një ditë më parë në kompaninë Fish City. Business Albania thotë se mbështet investimet e Fish City në Elbasan që sipas saj kanë sjellë zhvillim në zonë. Investimet e Fish City kanë sjellë zhvillimin dhe punësimin për Elbasanin. Apelojmë opozitën lokale të mos sulmoj kompaninë Fish City si dhe të distancohet ndaj këtyre sulmeve. Fish City është pionjere e biznesit si edhe krenari për sipërmarrjen shqiptare, thuhet në reagimin e Business Albania. Një ditë më parë përfaqësues të Partisë Demokratike protestuan kundër investimit të ri që kjo kompani po kryen në zonë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ në News24, duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj. Ju ftoj të klikoni në balkanweb.com. Aty njeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Do ndajemi këtu së bashku, më pas do t'jeni në shoqërinë e emisionit Kjo javë të koleges time Nisida Tufa, mos u mbisni një intervistë me aktoren e njohur të skenës të shqiptare Roza Anagnosti, si edhe një bisedë për dakordsinë e arritur në Këshillin Politik të Reformës Zgjedhore me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Bashkë ndahemi këtu për të takuar nesër në mëngjes. Shikim të këndshëm.